fizike e tregon për herë të parë në emisionin e Grita Dumos se po është kërcënuar për daljen e tij në emision dhe se ka folur për Bexhet Pacolli. Njërës të afër të Bexhet Pacollit më kanë kërcënuar, ka thënë ai. Pse ke qëndruar në studio kur Arjan Curri ka folur kundra ti, pse ke bërë këtë atë? Pra, me pak fjalë, unë kam qenë kërcënuar, por unë si një gazetar i lirë. Një gazetar që mbrojt të drejtën dhe dua që e drejta të shkoj aty ku është, pa i rënë dokujt në qafë, më ka bërë që unë të vazhdoj përpara. Por dijeni tashmë, që kjo nuk është asgjë e mirë për të gjithë ata që duan të kërcënoj dhe mos të lejojnë të flasësh atë çfarë ti vërtet mendon se është e drejta.